Në javën e 8, Skënderbeu shkon tek fitorja e parë në kaqafë të luajtura. Trajneri Miguel Memelli nuk e ka fshehur kënaqësinë e kësaj ndeshjeje të fituar, fitore që e ka larguar Skënderbeun nga vendi fundit. Fitoria ndaj Kuksit edhe për trajnerin ka treguar se grupi lojtarëve është lojtarët të cilët edhe në ndeshje të tjera do të tregojnë se Skënderbeu nuk është ekipi për të larguar nga kategoria superiore. Është një tre pikë që vjen në një moment të duhur, në kohë, do të kishte ardhur më përpara. Mbarvajtja e ndeshjes ishte e jashtëzakonshme, kemi punuar jashtëzakonisht shumë gjatë javës për të përballuar një kundërshtar që në këndvështrimin tim si e shikoj unë futbollin, për mënyrën se çfarë prodhon në fushën e lojës, është një skuadër mjaft e mirë. Jam jashtëzakonisht i gëzuar për ta, jam jashtëzakonisht i gëzuar për performancën. Ajo që nuk do të doja është që duhet ta mbanim portën të pasur, të pastër me 0 gol. Nuk duhet të kishim pësuar atë gol në fund, por janë gjëra që ndodhin në futboll edhe duke filluar nga dita e marrë që do të fillojmë procesin stërvitor, do të minimizojmë sado pak gabime për të qenë një skuadër kompakte sikurse edhe kjo sot. Duhet ishte rezultati më i thellë për ish vërtetës, sepse kemi pasur shtatë shanse të jashtëzakonshme, kanë qenë edhe tre shanse të tjera me Berishën edhe me Mesan, të cilat duhet ishin konkluduar. Një pjesë tek e cila deri në këtë moment që po flasim ne kemi çaluar, sepse u bën tre ndeshje që nuk kishim shënuar, por gjithsesi jam i gëzuar që gjërat rrodhen në këtë mënyrë edhe një herë komplimente lojtarëve.